Përshëndetje të dashur nxënës, mirëse po takomi. Sot nga klasa e 7, lëndën e gjeografisë do të zhvillojmë njësinë e rrallës mësimore, e cila është ekonomia e Evropës lindore dhe BSHP-s. Kjo njësi në librat e juaj bazë gjendet faqe 145. Fillimisht do të shohim karakteristikat e përgjithshme të ekonomisë në këtë region. Zhvillimi ekonomik është i lidhur me pasuritë natyrore që kanë vendet e Evropës lindore dhe Bashkimit të Shteteve të Bavarura, për shkak të shfrytëzimit jo racional, produktivitetit dhe organizimit jo të mirë, degët ekonomike nuk kanë arritur zhvillim të mirëthillt si regionet e tjera të Evropës. Pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik gjatë viteve 1990, shtetet filluan të ndërtojnë ekonominë të mbështetur mbi tregun e lirë dhe privatizimin e tokës. Degët më të rëndësishme ekonomike në këtë region janë bujqësia, industria, transporti dhe turizmi. Në vazhdim do të flasim për bujqësi. Dallohet me mekanizmin dhe me rendimentet e larta, pra mekanizme toka punohet përmes mjeteve moderne. Për shkak të tokave më të mira, zhvillohet më shumë në pjesën e evropiane deri tek malet Urale, pra bujqësia zhvillohet më shumë në pjesën evropiane në këtë region. Kjo pjesë përbën pjesën më të madhe të fushave të mbjellura me drithra, po pjesa evropiane përbën fushën më të madhe të mbjellura me drithra. Nga kulturat bujqësore kultivohen drithrat, gruri, mistri, elbi, thekra, ku kemi paraqitur edhe figurën në vazhdim. Patatet, bimët industriale, pançasheqeri, lulidjedhi, duhani, bambuku. Pemët frutore, perimet, hardhi e rrushit, kurse Rusia dhe Ukraina janë prodhuesit më të mëdhenj të drithrave, jo vetëm në këtë region, por edhe në Evropë. Blegtoria është dekë e zhvilluar dhe merret me kultivimin e gjethëve, derave dhe dhenëve. Prodhimet kryesore blegtoriale janë mishi dhe qumshti me prodhimet e tij. Gjithashtu përveç blegtorisë, si degë mjaft e zhvilluar e bujqësisë është edhe peshkimi, që zhvillohet kryesisht në ujrat e oqeanit të ngrirë të veriut, në oqeanin Pacor, detin e zi, Kaspik dhe në lumin Volka. Figurën e dytë, do thonë, kemi paraqitur përpunimin e peshkut në këtë region. Edhe pyltaria, për shkak se pasuritë e mëdha të drurit të tagës, që mbizotrojnë në këtë region, pra bën të mundur edhe zhvillimin e pylltarisë. Këto pyje kanë qenë bazë e mirë për zhvillimin e industrisë së drurit dhe prodhimin e mobileve, celulozës dhe letrës, ku banorët e këtij regioni përmes kanaleve lundruese që kanë gjenden, bëjnë bartjen e përpunimit të drurit prej një shteti në shtetin tjetër. Përveç bujqësisë, është e zhvilluar edhe industria, si degë shumë e zhvilluar, duke u bazuar në pasuritë natyrore që kanë shtetet e këtij regioni, sidomos Rusia dhe Ukraina. Pasuritë natyrore të këtij regioni janë nafta, gazi natyror, thëngjilli, mineralet duke përfshi ar, hekur, argjend, plomb, zinc, uranium, pastaj diamante, pasuri druri, fuqi të mëdha ujir. Pra janë disa nga pasuritë natyrore të këtij regioni. Nafta dhe gazi natyror nxirret në Baku, Emba mes Volkës dhe Uralit, Sahalin në Tumjen, Siberi rreth lumit Ob. Pra disa nga vendet në të cilët nxirren pra nafta dhe gazi natyror, ku është paraqitur edhe figura, do të thonë që paraqet nxirren e naftës në këtë region. Po ashtu në këtë region janë ngritur edhe hidrocentralet të mëdha në Lumenjt Volka, Dnjepër, Angar, Ob, Janisej dhe në Lumenjt tjerë. Bazenet më të mëdha të fëngjillit janë Donjeci në Ukrainë, Kuznjeci, Rusi, Karaganda, Kazakistan, pra janë tri nga bazenet kryesore dhe më të mëdha të fëngjillit. Siberia dhe malet Urale janë shumë të pasura me shumë minerale. Fotoja e parë paraqet pra disa nga bazenet kryesore të fëngjillit. Xerroret më të mëdha të hekurit janë në Donbas dhe Donjec, Ukrainë, Kerç, Krime,
dhe në gadyshtin kole në veri. Energjia elektrike sigurohet më së shumti nga termocentralet, por siç e tha më herët, pra Thënqilli është një nga pasuritë kryesore në këtë region dhe 80% e energjisë e sigurohet nga termocentralet, pastaj nga energjia atomike 19% dhe nga lumet përmes hidrocentrale, do të thon rreth 1%. Pasi që ishin ky region u dallëkë me pasuri të mëlla të naftës dhe gazit natyror, një pjesë të madhe të tyre edhe eksporton në shtetet e tjera, sidomos në shtetet e Evropës qendrore dhe Evropës perëndimore. Dhe ky eksportim i naftës dhe gazit natyror bëhet përmes sistemit të ngritur të naftës qelësit e gaz qelësit, pra që karakteristik, pra që kanë ngritur rusët dhe ukrajnasët, duke bërë pra bajtje të sigurt dhe efikase. Pasuritë shumëta natyrore kanë mundësuar edhe zhvillimin e metalurgjisë së zezë, asaj me ngjyra, industrisë së makinave që prodhon automobila, vagon treni, aeroplan, anije, makina bujqësore. Në këtë region kanë qendrat edhe shumë kompani të prodhimit të veturave, pra Renault, Nissan, Kia, Volkswagen, Toyota, kurse dallohet modeli i makinave Lada Granta, që bën kompania Renault, Nissan. Pra kjo është makina që dallohet në këtë region. Qendrat më të zhvilluara ekonomike dhe industriale janë Moska, që është paraqitur në fotën numër 2, Shën Petersburgu, Samara, Novgorod, Kievi, regioni i Uraleve, Doneci, Minski e të tjerë. Pra disa nga regionet kryesore më të zhvilluara ekonomike shtrihen në pjesën evropiane të këtij regioni. Transporti dhe turizmi. Në këtë region janë të zhvilluar të gjitha llojet e transportit, duke filluar nga ai automobilistik, hekurudhor, ajror dhe detar, por edhe ai lumor. Të gjitha llojet e transportit kanë në rëndësi për këto regione, për shembull automobilistik për ulltuar, hekurudhor për bartje të ulltuarve dhe madhrave, ajror për shkak të distancave dhe shtirjes së madhe në këtij regioni për bën bartjen e pasagjerëve ulltuarve prej një vendi në vendin tjetër, kurse transporti detar është si transporti më i lirë, po ashtu edhe ai lumor që e shfrytëzojnë më së shumti qytetarët e këtij regioni. Rusia dallohet me aeroporte, pra ka 227 aeroporte, Ukraina 20. Vetëm Moska ka 4 aeroporte ndërkombëtare. Të gjitha llojet e transportit janë të zhvilluar në pjesën evropiane. Turizmi është orientuar në qendrat më të mëdha, kryeqytetet e këtyre shteteve, sidomos turizmi urban, dhe në regionet rreth detit Azov, Të Zi dhe aty Kaspek. Të dashur nxënës, kjo ishte tëra sa i përket ekonomisë së këtij regioni. Në vazhdim dhe ty shtëpije, në librin bazë të gjeografisë, faqe 149, i plëcëni alternativa që kërkuar në këtë faqe. Kjo ishte tëra për këtë njësim simone, dhe orën e ashme gjeftë të biret.